jeito. Não tem o jeito. Não tem o jeito. Ha, çaka. Më falë, vu tre këtë brunën? Që... Kama? Këtë... Kaj darunin. Qa? Qa, qa, qa? S'ma dha dorën fare mu. Ku me thonë dorë ty ma? E ti ke thonë 0 pika ti më kongë ma qike, si me thonë dorë qajtë ti ma? Qajtë që që erdi, që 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 pranë e më ardhë. Unë nuk e kuptoj, po ti pse ja dhe dorën? Asë ka thënë Casey, Ronella, Venera... 6 artist ka thënë mos e ebë dorën ati. Po dhe më dhe më Quna, falim dhe që erdhët, ju rrujtë zoti, shumë, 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 Më vjen keq t'ju them që kam një lajm të mirë dhe një lajm të keq për ju. Pa. Lajmi i parë është që unë dhe Erioni do largohemi për pak. Që kush i keqi? Po. Po, po i miri? Më i keqi. Ky është i miri. Ky është i miri. Kurse lajmi i keq është që do ju lem dorë Olsi Bylykut për pak minuta që ju rrit zoti. Ju çofshi çuna. Ju çofshi. Jo. Do ta jap dorën tani se kush i merr. Si, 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 mirë se erdhe një herë. Mirë se gjetëm. Me thonë drejtën shishu që i ikën këto dy. Edhe i shala ti e me mend në kokë. Se unë si kom qep, thash e themet, jo. Po a di si janë këto? Jo, këshu tha, jo, i tha filoni, i tha i ditë, jo, për leja, i thot e këti tjetër, nuk e ditë që ka të roshim, shumë, ma beti, filoj ta një. Se si kam qef, thash e themet. Pas ka përçarje, pas ka përçarje në familje. E, po si jeni me? Mirë. Mirë? Mirë. Ti? Më ka mori notë këj Klajdi pra 0 pikshit për zërë. Duhet ta kishe shtru me ta petë kush. Kjo është djali mëj mirë që si ka nge latri me mu pëse nuk i dhash pik për zërë. Si dha pik më, në qashtë. E, unë të ju bëjtë sa pytje shkurt tra të dyve, po i dukë shumë, pap, pap, e ke parasysh? E nisi me pytje në parë. Cili nga ju të dy preferon më shumë Flori mu Majesin? Të dy. Të dy. Cili ka më shumë humor, Klet Bahiti apo DJ Viki? DJ Viki. Që me në Klet Bahiti mirë është? Po mirë është, apo po më shumë. Cili nga ju të dy ka më shumë hite? Bruno. Opa plasi sherri. Jo, se plasi sherri. Ose më mirë të dy. Cili nga ju të dy, kujdes, e kopion më shumë Florin? Unë. Në vetë, s'ka problema. Cili nga djemët e 3 Dots flet më pisët? Më të them që... Unë them që a kokë më kokë Bruno me Viki. Aty aty imi. Bruno është më pak publikisht, kurse Viki është... Cili është komediani juaj i preferuar? E kalem këtë pytje se dhjetë që jam unë. Bëjshë ka, cili është komediani juaj i preferuar? Serëzisht. Për ty e di Beska Lako. Po. Hajde, dhe unë po them... Olsi Bylyku. Jo, jo, normal, normal, normal. Kja bëjmë, kja... Kja bëjmë një sekundë, një sekundë, një sekundë. Jo, jo, po gjo, një sekundë. Po nuk e fajn, nuk e fajn. Po ja bëj, i sekund, fal, fal. Po ja bëj qokën, qokën po ja bëj. Po ja bëj qokën. Jo të qo, nuk ka faj Bruno se... Se normalë, 21 piki dhe... Diskutohet fare. Edhe ato pik një ka dhe nga Artiola, për dhe më kohë. E, regulomi pastaj. E, cili nga ju të dy ka më shumë sukses me femrat? Bruno. Kajti. Ja i more për gjithet. Me këtë pytje ka më shumë sukses vetun. E, të më dhejnë qefin vetës maksimum. Edhe si e pik dhe i bënë qefin vetës. Edhe unë jam kurios për këte. Pse keni vetëm një duhet edhe atë për ditë lindjen e Klajdit? Po, është vetëm duhet i parë. Rrugën e kemi të gjatë bashkë, kështu që do të ketë besoj duhet e tjera. A ka ne bashkëpunim të ashtë i afer? Moski me rakë. Për bashkëpunim, jemi në proces të punimit projekteve, në basi pushuam ja 5 ditë dhe ne. Se ja nisi viti, ishala i mbarë, jo vetëm për ne, për gjithë. Oja, kote, jam kurios të ati, për shemë, a jo ka morë molli me dalë në i herë këshu, edhe me thonë, do dalë sontet, në gjëjnë në njonin, se vetëm ju jeni diron. Jo, më ka. Zakonisht nuk në delë koha, po dhe dëshira është e voglë, sepse ne e kemi profesion punojmë dhe në është lodhur pak koka me pjesën e zhurma. Ku janë këto të dy, dhe absolutisht Flori mu Majesi, fillojnë thonë që kanë fillu të ardhë ato zjarë fiksat. Atjere, vazhdojmë me kuicin.
Keni pëlqyer ndonjëherë ndonjë vajzë VIP dhe ajo ju ka refuzuar? Mua s'm ka ndodhur kjo. Asnjëherë s'm ka ndodhur. Menojer. Menojer bro. Menojer, shifjer. S'm ka ndodhur po them. S'ka ndodhur? Jo. Mum do. Oh. Ja për mua reagon njëri. Dyshues Bruno dhe pyetja e fundit. A nuk mendoni se tek 3 docat ka ardhur koha të keni një këngëtar virtuoz, atë hipopistin e këngës si të flas? Është i papamë. Jo. Jo. Aman, aman si ndihesh në koltuk aty sa më. Unë ta thash të përgjigjesh vetëm se i shave dy kolegë. Jo, jo, jo. Po flisim fjalën më të mirë. E se vën dyshim, na don shumë. A di si po njem tu? Kot që smort, po më gjani si ato gosat me ato palmat me bo fresh.